qenë 18 ditë ku dashurova një djalë, për mua dukej njëri shumë I mirë. Megjithatë ai ishte në realitet nuk ishte ashtu si mendonte, ishte një person I martuar, të cilën unë isha e vogël atë kohë dhe ai ishte një I dashuri im I parë për mua, nuk e di. Dhe më shumë më detyrova të martohesha sepse babi pinte rakete të ikja nga shtëpia ime për të martuar dhe të rregullohesha për veten time, domethënë më shumë. Pasi më çoi në Itali, më la rrugëve andej. Për 4 vjet kam ndetur në Itali. Megjithatë I kam shpëtuar duarve të këtyre personave dhe kam qenë tek halla ime për 3 vjet e gjysëm. U ktheva në Shqipëri dhe në familjen time në 2005, në tetor të 2005-s. U ktheva në familjen time dhe prindrit e mi, babi dhe vllai nuk më kanë pranuar në shtëpi. Pasi për ata isha një person I pa denjë. Kam mbajtur tek një qendër në Vlorë, ku më kanë ndihmuar shumë, kam mbetur për 3 muaj atje. Më vonë jam I ofruar me një djalë, I cili më vonë u bë bashkëshorti im. U martuam dhe nga kjo martesë kemi 2 fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Më vonë vira ime ka marrë vesh këto historira dhe kam filluar shumë strese, shumë shqetësime nga ana e tyre. Më vonë, për shkak të këtyre gjërave ka ardhur divorci. Kam ardhur këtu te kjo qendër këtu dhe më provoj qepsin, po më vonë mendoj inshallah se është më mundur të vazhdoj një shkollë. Kam shumë dëshirë të vazhdoj shkollë. Edhe më vonë të punoj për të rritur fëmijët e mi. Pjesëmarrëse në kurset tona profesionale I kanë shtëpit banojnë domethënë në një zonë shumë të largët, pas Kodrës, këtu domethënë dhe përshkruajnë të gjithë rrugën në këmbë. Vinë në këmbë deri këtu gati 20 minuta. Bak ne trajnojmë vajzat për të trajnuar të tjerët dhe vajzat këtu do gjelen lektore për vajzat e tjera që do vinë në këtë qendër. Dhe pas përfundimit të këtyre trajnimeve dhe pas përfundimit të projektit, kjo qendër do të ngelet si pjesë e aktiviteteve kulturore të vetë komunës, domethënë do menaxhohet nga komuna. Qem Silvana Meta, jam një kursante prej shumë kohësh, kam mbaruar dhe kursin e parukerisë për 3 muaj, tani jam në kursin e rrobaqepsisë dhe tani dhe jam akoma shumë të mbyllur dhe nuk e lëm prandaj të dalim, ne këtu kemi drejtuar shumë tema për prostitucionin, trafik droge, mirëqenja njerëzore në çdo lloj mënyre, kemi drejtuar tema të ndryshme si prind fëmijë, si mund të sillemi, si mund tjetë shoqëria jonë më tutje, që varë mund të nasi dhe jeta, si mund të kalojmë me të bashkëshortë të tanë, kur të fejohemi, si të jemë, kryojmë familje tona, shumë të ndryshme nga që kemë dinim vetë. Mamë ka ndodhë dhe një ratë ka ndimuar një shoqën time, ajo kështë rënë prej trafikantëve, ajo ishte dinte se ishte prej dashurisë, pa ishte prej trafikantëve, kam vëtur shumë për arsye se e doja shumë dhe dua akoma. Unë e kremora vesh do më thonë merë dhe shumë keq, e mora I fola, e thasha I njef, e dikush është, e dhe me të par meret, që pa shoqëri e ka. I fola jo si shoqe, po si mikja e saj më e mirë. I fola, i thasha këto janë kushtet, që ajo të vepron dhe në mënyrën e dur. Ja ka vlejtur shumë që kam bërë një muaj sakrifikë të fratej, po ja ka vlejtur se ajo në fund është në shkollë të aniti, mbaroj vitin e 4, studion shkollë të lartë për gjëtuaja, edhe jam shumë e kënaqur që kam bërë diçka të mirë. Disa nga punimet që janë bërë me duart e njërës nga përfituset në qendrën tonë, që ka bërë kursin e qindistarisë. Ajo ka shumë vite, dhe më thënë është një ndër përfituset e parët kurseve profesionale të organizatës tonë. Dhe ka marrë një përvojë shumë të mirë, ati ka marrë një zanat, tek shoqata e koordinatorës tonë Arta Dyrmishi. Edhe sot, e kësaj dite, ka marrë për një tezë këtu, edhe kam ma për një biznes të vogël. Ne jam shumë e kënaqur. Është fluksi turistave,
dhe I marrin dhe I preferojnë më tepër këto gjitha këto punimet me dorë. Sa mund të jetë fitimi jot gjatë një muaji, domethënë, nga shitja e produkteve? Nga shitja e produkteve gjatë një muaji vete deri në 500 euro, ashtu gati 200 euro. 200 euro. Shumë goxha e mirë, domethënë. Po.